Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Javët e fundit në vende të ndryshme të qytetit të Durrësit, si në plazh, në shëtitorin Taulantia apo edhe në sheshin qendror, janë mbjell një numër i konsiderueshëm palmash. Qytetarët ndajnë mendime të ndryshme mbi zgjedhjen e kësaj peme për zbukurimin e hapësirave publike të Durrësit. Disa prej tyre shprehen kundër, ka të tjerë që nuk preferojnë të hynë deri në detajet teknike të këtij debati, ndërkohë që ka edhe nga ata që thonë se klima jon është e papërshtatshme. Qytetarët dursak kanë parë dekad pas dekade rënjen e shkëlqimit të shëtitores bregdetare Taulantia. Dikur deri në fundin e viteve 80, kjo shëtitore ishte një park arkeologjik ku monumentet e kulturës harmonizoheshin bukur me barin e njom, pishat e egra mesdetare dhe panoramën e mrekullueshme. Sot, kjo shëtitore nuk është më ajo e dikurshmja, për vetë faktin se gjatë 12 viteve të fundit ajo I është nënshtruar vetëm investimeve kozmetike apo estetike, të cilat kërkojnë të japin një imazh të bukur dhe deri diku gënjeshtar, një shëtitoreje ku mungojnë stolat, hijet e pemve, lulishtet, ndriçimi, koshat e hedhjes së mbeturinave e të tjerë. Mbjellja e palmave të kryer në fund të vitit të kaluar ishte vazhdimësia e një investimi jo të domosdoshëm, për të cilin Durrësi nuk ka nevojë. Qytetarët thonë se kjo shëtitore po humbet dita ditës vlerat që ka trashëguar nga dekadat e kaluara. Disa prej qytetarëve shprehen në mënyrë të drejtë për drejtë kundër këtyre palmave. Të tjerë e thonë fjalën kundër në mënyrë të tërthort dhe poetike, ndërsa ka edhe të tjerë të cilët shprehen se mbjellja e të tilla palmave është e bukur, por nuk është investim I sigurt për vetë karakteristikat e klimës së Durrësit, ku nuk mungojnë edhe ngricat dhe era e acartë. Shëtitore bregdetare nuk është keq, po këto palmat I kanë mbjell për të pa, apo për të bë hije njerëzve. Unë këto palme nuk I kam pas në Zvicër, as në Gjermani, nuk I kam pa. Isha dhe për bërë, o për hije jo, është për bukur jesë të jenë bukur. Me të thanë të drejten, mua më pëlqenë, janë diçka figurante të bukura, por hije për t'i kryuar një gjelbërim të bukur, popullin, rinis, që një I ri dashurohet dhe futet në hije, a I ku mund të futet një ri që dashurohet? Kërkun nuk mund të futet. Këto më shumë janë figurante për të lujt në një skend dramatike, për të lujtur domohon, për të mos jetuar njerëzit. Për njeriu, shëtitorja duhet të ketë gjelbrim, si që janë ligustra, si që janë ato palmat me gjethet e gjëra. Këto I kanë gjethet lartë dhe mbas disa viteve, për 30 këto do të shkatrohen. Këto palma të një kultivari rezistent dhe imun nga parazitët, janë mbjell për gjatë rrugës Pavarësia të plazhit dhe shëtitores Taulantia. Shqipëria mban vendin e parë në Europë për konsumimin e duhanit për frym të popullsisë në vendin tonë sipas Institutit të Shëndetit Publik numri I duanpirësve ka mbërritur në afro 900.000 dhe secili prej tyre konsumon mesatarisht 19 cigare në ditë, që do të thotë se afro 1.5 milion dollar amerikan shpenzohen çdo ditë vetëm për duhanin. Por vitet e fundit rritja e çmimit të cigareve dhe kriza ekonomike kanë detyruar njerëzit të dalin në kërkim të cigareve më të lira dhe kjo kërkesë e tregut tashmë plotësohet me cigare të bëra vetë. Le të ndjekim materialin e përgatitur. Me profesion ka qenë gjithnjë murator, por këto kohëra të vështira e kanë detyruar të bëj lloj-lloj punësh për të mbjetuar. Me një investim fare minimal prej vetëm 500 lekësh të reja, ai ka bler këtë makinë të vogël me të cilën arrin të dredh duhan, duke riprodhuar cigare thuajse të njëjta me ato që prodhon fabrika. Me lëvizje shumë të sigurta, sikur të ishte ndonjë makinerie sofistikuar, ai arrin të prodhoi më shumë se 1200 cigare në ditë, të cilat I paketon duke ricikluar paketat e hedhura në rrugë nga të tjerët. Quhet Shyqëri Myrtaj, Mallakastrioti, I cili prej 17 vjetësh banon në Durrës. Por shpresat e një jete më të mirë u venitën shpejt dhe ai e kuptoi se mund të vdiste urie nëse nuk do të dilte për të dredhur duhan tek sheshi I Pallatit të Sportit në Durrës. A quhet kjo duhan me të dredhur apo jo? Si quhet? Po ka pirë pjetë para duhan me dredhur. Ata e pini me dredhur, me qibuk.
kjo është mifresa I fabrikës. Se pro orde grijet edhe e pipovi. Ka shumë blerës tek juve? Ka shumë. Ka. Ka se është duar më mirë, po ti duar më mirë ka blerës më shumë. Po që duar më keq, s'ka blerës. Nga kjo aktivitet, sa arrin të fitosh mesatarisht në një ditë? Mesatarisht, kjo gjiro, po gjiro 30-40. Sa lek që në shpi pas një ditët lodhës me punë? 7.000 lek, 7.000 lek në ditë, fitimi im, e kaqë, 200.000 lek muaj. Po zanatin, nga e ke mësuar? Vete, duke parë, duke berë, zanatin. Me origin nga jeni? Unë jam Balkastrët, nga Fieri. Në këtë shesh të Durrësit e ushtron aktivitetin gjithnjë apo jo? Po, po, po gjithme se tash s'ka jemi pa punë, kemi ndartu në rrugë. Më parë me çfarë puni e marr? Ka punuar ndërtim, murator. Unë be vendin e punës dhe tani? Unë vetë bu s'ka lek, me mbaroj shdo gje, s'ka pëllate, me firma se mi lek. Sa paketa cigare është arrin të konvencionosh në një ditë? Një ditë dhe 1200 cigare. Arrin të paketa? Po, i bej dhe i shes. Blerësit e kësaj manifakture ambulante duhani janë të shumët. Çmimi i këtyre paketave të prodhuara me punë dore është 4 deri në 5 herë më i ulët se sa i produkteve të fabrikuara. Veç kësaj, ky shitës ambulant thot se blerësi mund ta shohë paketimin në kohë reale, duke u bindur kështu edhe për cilësinë e duhanit që ndodhet në cigare. Ai arrin të prodhojë çdo ditë 60 paketa. Por fitimi është fare I vogël. Ai thotë se nga një paketë që shet 500 lekë të reja, fiton vetëm 10 lekë, pasi pjesa tjetër përbohet nga shpenzimet e prodhimit. Rekonstruksioni I unazës së Shkozetit I ka dhënë rrugës në atë zonë një pamje krejt tjetër. Ndërkohë, pavarësisht se rruga kalon edhe nëpër zonën turistike, bregdetare më të madhe të vendit, pamja që ajo të ofron nuk është as pak e përshtatshme. Në vende të ndryshme, në rrugë janë formuar grumbuj mbetjesh urbane, të krijuara këto edhe nga pakujdesia e vetë njerëzve. Një panoramë as pak e pëlqyeshme të shfaqet në unazën e Shkozetit për në Plepa, ku pirë gjëdherës dhe mbeturina shisheh të shpërdara nga do në disa pjesë të këti segmenti rrugor. Është një realitet ky që kursesi nuk mund të hasësh në një qytet tjetër evropian. Të tila pamje nuk mund tjenë vetëse një kartolinë shëmtuar e Durrësit, qytetit më të madhë turistik të vendit. Në një pjesë të mirë të zonës ku kalon kjo arterje rëndësishme, mungojnë kazanët e mbeturinave, por mungojnë gjithashtu edhe ndërgjësimi I banorve që plerat të mos I hedhin kudo. Kalimtarë dhe banorë të kësaj zone shprehen se gjendja duhet të ndryshojë. Pse jo duke filluar që nga ndërgjësimi I vetë atyre. Lagje ka qenë gjithmonë kështu, tharë kalojnë gjdo lloj njeriu, do më thonë është shumë pisli këtu, shumë keqë, ma ka bërfare. Nuk e di të shqipo, mirë dhe ishët kishën vune I koshën dhe I gjohë këtu, ose... Sa dëmton imazhin e këti qyteti? Shumë. Ja, dëmton jashtë masë, sepse aty është rruga kryesore, kalojnë njerëzit, shofin gjithë. Se kjo rrugë lidhë shumë, a kupto? Lidhë shumë njerëzit edhe duket direkt se kjo në asfaltu duket shumë pislik, shumë keq. Se ne e shofim se kshu e shifni vetë është katastrofë. Dhe nuk na pëlqen as neve të jetojmë këtë situatë si është. Megjithatë, ju dini vetë se ka njerëz që merren me këtë punë. Ktu mungojnë tërësisht kazanët? Gjithmonë kshu kanë mungu. I hedhin njerëzit me turinat në përlagje, turpi I botës. Atëherë, situata si shifet duke që nuk është situatë e mirë, si kjo situatë mund të gjesh kudo në qytetë. Ka kudo, duhet të ndërgjësuar në ratë të parë njerëzit për të situatë, duhet marë masa. Si çdo të diel edhe sot, besimtarët e Krishterit janë drejtuar kishave të qytetit ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot besimtarët ortodoks kanë kremtuar të dielën e dytë të periudhës së triodit, ndërkohë besimtarët katolik kanë kremtuar këtë të diel ditën e Shën Gjerom Emilianit, I cili është edhe shenjti mbrojtës I jetimve dhe fëmijëve të braktisur.
Të dielën e dytë të triodit, besimtarët ortodoksit çdo të diel tjetër marrin mesazhet që ofron shkrimi i shenjtë, shkrimet e etërve të kishës, tradita dhe përvoja e saj. Kështu këtë të diel besimtarëve u jepet për reflektim parabola e djalit plank prishës. Ky djal për interesin, kënaqësi dhe egoizmin e tij braktisi atin dhe familjen e tij. Bashkë me braktisjen e atit ai mori dhe pjesën e pasurisë që i takonte, të cilën nuk e kishte fituar me djersën e tij por të babait. Kjo histori ngjason me largimin e njeriut nga lavdia, marrëdhënia dhe gëzimi me Perëndin. Njeriu për kënaqësin, egoizmin dhe interesin e tij braktis Perëndin, por kjo braktisje njeriu nuk mund t'i afrojë as kënaqësi, as gëzim dhe as lumturi. Largimi nga Perëndia është një endje e njeriu brenda kotësisë së botës, lirisë robëruese të saj, kënaqësisë stresuese dhe mbi të gjitha lumturisë së paritshme. Kisha nuk ndalon në këtë pikë konstatimi, sepse misioni i saj nuk ka si qëllim konstatimin e problemit të njeriu, por dhe ofrimin e zgjidhjes. Dhe zgjidhja është pendimi i njeriut, pasi ai reflekton, vjen në vetë dhe gjykon me gjakftotësi, kohën kur ishte pranë Perëndisë dhe jetonte me të. Këtë bëri edhe djali që u largua. Për të krishterin, Perëndia dhe jeta me të nuk është një nocion abstrakt, por një përballje, konstatim dhe ndryshim i realitetit të përditshëm. Ndërkohë, besimtarët ortodoks të qytetit të Durrësit në ndrejtimin e klerikëve të kishës Apostull Pavli dhe Shën Asti solidarizohen dhe ofrojnë kontributin e tyre në ndihmë të familjeve të prekura nga përmbytjet e ditëve të fundit në jug të vendit. Të ardhurat e arkës dhe të dhiskut të mbledhura nga besimtarët gjatë ditës së sotme dhe në vazhdim do të shkojnë për këtë qëllim. Gjithashtu është bërthirje që kush ka mundësi të ofrojë edhe ushqime, ujë të pishëm, veshmbathje dhe çfarëdo lloj materiali tjetër për bashkëqytetarët tanë që po kalojnë këto moment të vështira në jetën e tyre. Besimtarët e krishterë katolik janë lutur dhe kanë përkujtuar ditën e Shën Gjerom Emilianit, i cili është edhe shenjti mbrojtës i jetimëve. Në këtë mënyrë kjo ditë ka shërbyer edhe për të tërhequr vëmendjen e të gjithëve ka kjo kategori e veçantë e shoqërisë. Gjerom Emiliani jetoi në fundin e shekullit të 15 dhe fillimin e shekullit të 16. Pas shugurimit si prift në vitin 1518, Gjerom Emiliani dha një kontribut të papërsëritshëm në ndihmë të njerëzve në nevojë gjatë vitit 1528. Në Itali, vit në të cilin pllakosi zia e bukës dhe epidemia e plasjes. Shumë fëmijë mbetën jetim dhe ishte ai që i mori ata nën kujdestari, duke shërbyer si shembull për detyrimin që ka shoqëria për mirërritjen e fëmijëve. Ai ndroi jetë në vitin 1537 pikërisht nga sëmundja e plasjes, të cilën e mori teksa kujdese për të sëmurët. Në vitin 1767 Vatikani e shpalli shenjtor, duke ngritur lart veprën dhe kontributin e këtij njeriu të mirë. Partia Demokratike ka reaguar sot ndaj deklaratës së deputetit socialist Perin Dreu, i cili është shprehur se vetëm ka dashur ta prek deputetin Gent Strazimiri. Nga Selia Blu, deputeti demokrat Luciano Boçi e konsideroi këtë një reagim qesharak, pasi dhuna ndaj deputetit Strazimiri është e faktuar me videon bërë publike tashmë. Ajo çfarë ka ndodhur dhe që ka dëshmitar dhjetra deputet dhe miliona shqiptar është një akt i paprecedent dhune me synimin për të mbyllur gojën opozitës dhe përfaqësuesit të saj, ka deklaruar deputeti Boçi. Partia Demokratike përmes një deklarate për mediat nga deputeti Luciano Boçi i ka bërë përsëri thirrje gjykatës së lartë që të mos ndikohet në punën e saj dhe të vërë drejtësi në vend lidhur me aktet e dhunës kundër deputetit demokrat Gent Strazimiri nga deputetët socialist Perin Dreu dhe Arben Doka. Ajo çfarë ka ndodhur, ka thënë deputeti demokrat Luciano Boçi, që ka dëshmitar dhjetra deputet e miliona shqiptarë që e kanë parë këtë video, është një akt i paprecedent dhune me synimin për të mbyllur gojën opozitës dhe përfaqësuesit të saj. Boçi ka vazhduar më tej duke theksuar se Partia Demokratike inkurajon gjykatën të vërë drejtësinë në vend, çka do të ishte korrigjimi i nevojshëm i maskaradës politike të gatuar nga Edi Rama e të vënë në jetë nga deputetët e tij të pandehur, Perin Dreu dhe Arben Doka. Kjo video, që e kanë parë tashmë të gjithë shqiptarët e që gjendet në arkivat e medias, është dëshmi e pastër e dhunës së ushtruar nga Perin Dreu ndaj deputetit Strazimiri, pas denoncimit që përfaqësuesi i opozitës i bëri në seancë plenare inkriminimit të mazhërancës, ka vijuar në deklaratën e tij nga Selia Blu, deputeti Boçi. Një dhunë e shëmtuar, primitive dhe e paramenduar, sipas një skenari që lindi pikërisht në sallën e kuvendit, pas fjalimit që mbajti Strazimiri. Tani kjo dëshmi e pastër kundërshtohet sot vetëm nga një njeri, nga Perin Dreu.
Partia Demokratike ka konsideruar deklaratën mohuese të Pierin Dreut si një përpjekje për të shantazhuar gjykatën, e cila e ka marrë atë si të pandehur për veprën penale të goditjes për shkak të detyrës. Ne i bëjmë thirrje gjykatës të mos ndikohet nga deklarimet të tilla të papërgjeshme dhe gënjeshtërta, që i bën një i pandehur për të shpëtuar drejtësisë, tha demokrati Luciano Boçi. Ne inkurajojmë gjykatën të vërë drejtësinë në vend, çka do të ishte korrigjimi i nevojshëm i maskaradës politike të gatuar nga Edi Rama. Hidrocentrali Ulzës dhe ai Shkopetit ka nisur hapjen e portave të sigurisë duke kryer shkarkim të detyrueshëm ndonse në përmasa të vogla. Rreshjet e rëna gjatë ditëve të fundit kanë shtuar prurjet në pellgun ujmbledhës të lumit të Matit, gjë që ka rritur ndjeshëm nivelin e ujit në rezervuar. Të dy hidrocentralet janë tashmë duke punuar me kapacitet të plot, ndërkohë që për të parandaluar çdo të papritur, ka nisur edhe shkarkimi detyruar, por pa vënë në rrezik zonat fushore të Lezhës. Rreshjet e shumta dëshirave të rëna gjatë ditëve të fundit kanë bërë që edhe në veri të vendit të rritet rreziku i përmbytjeve. Në dy hidrocentralet mbi lumin Mat, Ulës dhe Shkopet, gjatë ditës së sotme janë shkarkuar me mijëra metër kub ujë si pasojë të mbushjes së tyre. Në hidrocentralin e Ulzës prurjet ishin në 360 metër kub për sekond dhe shkarkimet rreth 300 metër kub për sekond. Hidrocentrali Ulzës punon me kapacitet të plot, ku të katër turbinat janë në punë. Në hidrocentralin e Shkopetit, kuota maksimale është 76 metra, dhe prurjet sot ishin në masën e 380 metër kub për sekond dhe shkarkimi 400 metër kub për sekond. Të dy hidrocentralet punojnë me kapacitet të plot, ku ai e Ulzës me 4 turbina dhe ai Shkopetit me 2 të tilla. Drejtues të këtyre dy hidrocentraleve shprehen se situata për momentin është nën kontroll, por nëse rreshjet do të vazhdojnë me intensitet të lartë, atëherë do të detyrohen të hapin të gjitha porta shkarkuese. Por një gjë e tillë në 30 orën e vitit 2010 shkaktoi përmbytje në komunën e Milotit dhe në Lezhë, si pasojë e hapjes së digave të hidrocentralit të Shkopetit. Fshati Fet Shkopet ka mbetur izoluar që prej asaj date. Me hapjen e portave dhe gjatë ditës së sotme, e vetmja mënyrë që ata kishin për të kaluar në anën tjetër të lumit ishte nëpërmjet një litari të lidhur në PM-PM dhe fuqive. Mjete këto jo eficiente, pasi lartësia e madhe e ujit ka këputur litarin e këtij transporti primitiv. Pastrimi dhe mirëmbajtja e rrjetit të kanaleve kulluese dhe hidrovorve ishte arsyeja kryesore sepse zonat fushore të Lushnjës nuk u përmbytën. Prurjet e lumenjve Shkumbin dhe Seman janë rritur ndjeshëm, por argjinaturat e tyre, pavarësisht dëmeve që kanë pësuar këtë ditë, nuk janë çarë, duke mbrojtur në këtë mënyrë qindra e qindra hektar tokë bujqësore nga përmbytja. Edhe pse furia e natyrës ka qenë e pamëshirshme në shumë zona fushore, zona e Lushnjës deri më tani ka qenë jashtë gjendjes së emergjencës dhe nuk ka patur problem. Puna e bordit të kullimit ndër vite si në kohën e qeverisjes Berisha me pastrimin e emisarit të Myzeqes, e po kështu edhe në kohën e qeverisë Rama me pastrimin e kanaleve kulluese, ka bërë që gjithë fusha e Myzeqes në Lushnjë të mos rrezikojë. Me investimet serioze të bëra, asnjë zonë veç argjinaturave nuk ka qenë rrezik për mbytje. Si pas kryeinxhinierit të bordit të kullimit Lushnjë, Ferdinand Dervishi, puna e bërë ka qenë serioze, me pak problem në argjinatura ku janë përforcuar në disa pjesë të vështira, Lushnja nuk rrezikon përmbytje nga lumenjt Shkumbin dhe Seman, edhe pse niveli i ujrave ka qenë mjaft i lartë. Aktualisht po punohet me përforcimin e argjinaturës së lumit të vjetër në afërsi të detit, ku si pasojë dallgëve është dëmtuar në një gjatësi prej 400 metrash, pasi është një argjinaturë prej argjile dhe nuk ka përforcim e gur. Bordi i kullimit Lushnje me buxhetin e vitit 2014 ka realizuar rreth 100 km kanale kulluese dhe 23.8 km kanale ujitse dhe rezultatet e dhanë punën e tyre. Ne si bord kullimi realizuam kanalet kulluese më efikase për zonën e Lushnjës dhe duke pasur gjendje të mirë të gatishmërisë hidrovorëve, duke pastruar kanalet më emergjente dhe duke pasur një kontroll të vazhdueshëm të argjinaturave rezervuarve, fryti i punës tonë
e arriti suksesi me rreshjet e shumta që ran këto ditë të fundit. Sipas zotit Dervishi, nëse mjetet dhe financat e këtij bordi rriten, atëherë duhet rreth 7 vjet punë intensive për situatën ideale hidrike në Lushnjë. Nga ana tjetër duhet ndërhyrë për vënje në funksion të linjës së dytë furnizuese të hidrovorit të Karavastas nga Gradishta, linjë e cila ka 2 vjet që është rënuar totalisht dhe nuk është vendosur me investime për ta vënë në funksion. Aktualisht ky hidrovor merr energji elektrike nga Fieri. E gjithë zona e liçeneve të Dumres pritet të merret në mbrojtje nga UNESCO duke garantuar në këtë mënyrë trashëgiminë e një prej bukurive më të ralla natyrore të vendit tonë. Bashkia e Belçit është duke hartuar gjithë paketën e nevojshme të masave për plotësimin e kushteve që Playa e Dumres me 84 liçenet e saj karakteristike të shpallet monument natyror. 84 liçenet e Dumres do të merren në mbrojtje nga UNESCO. Një fakt të tillë e bën të titur kryetari i bashkisë së Belçit, Asqiri Kuqa. Kriteret dhe kërkesat e UNESCO-s u janë bërë prezente bashkisë dhe kjo e fundit po punon jo vetëm për pastrimin e tyre, por edhe për rehabilitimin e zonave përreth. Projekti jonë për ta futur Belçin në UNESCO duket se po finalizohet, ne po plotësojmë të gjitha kriteret që ka ky proces duke mbështetur sidomos tek liçenet që ndodhen në zonën e Dumres, 84 liçene, një bukuri e rrallë natyrore që janë endemik në Ballkan. Kjo na bën që ta kërkojmë me ngulm dhe të plotësojmë kriteret për të qenë Belçi një zonë e mbrojtur nga shteti. Ne po punojmë shumë, kemi marrë të gjitha kriteret dhe po presojmë një nga një për t'i dorëzuar. Duke qenë se liçenet e Dumres, liçenet e Belçit janë krenaria jonë, janë bukuria e kësaj zone. Ne po punojmë shumë për t'i mbajtur pastër, për të mos lejuar hedhjen e mbeturinave në të dhe me programet tona, sidomos me shkollat e mesme dhe 9-vjeçare të zonës, po punojmë sipas një programi për t'i pastruar dhe mbajtur gjithmonë në gjendje të pastër. Të angazhuar në projektin e UNESCO-s përveç bashkisë do të jenë edhe komunat përreth. Në zonën e Dumres ndodhen 84 liçene karsike që japin një bukuri tepër të veçantë natyrore. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Epidemia e gripit në rajonin e Puljas në Itali ka marrë për masa të frikshme. Numri i viktimave deri tani ka mbërritur në 6, ndërkohë që rastet e pacientëve me komplikacione të rënda kanë shkuar në 21, që përbën numrin më të madh se çdo rajon tjetër i Italisë. Sipas specialistëve, situata e rëndë këtij viti erdhi edhe nga përdorimi më i kufizuar i vaksinës parandaluese të gripit. Donë se situata gripale këti viti në Itali është disi më pak problematike se ajo e vitit 2009, Puglia është prekur mëndjeshëm, duke marrë edhe formën e një epidemie rajonale. Numri i viktimave deri tani kam përritur në 6, nga 3 që ishte pak më shumë se një javë më parë. Ndërkohë të shtruar në spitale dhe me komplikacione të rënda janë 21 raste, jeta e cilve ende nuk është jashtë rrezikut. Në të gjithë Italinë janë shënuar 199 raste të pacientëve në gjendje të rënd, gjë që tregon se Puglia është prekur më rënd se cili do vend tjetër. Për të dytën herë, brenda 10 ditësh, autoritetet shëndetësore të gjitha niveleve në Puglia janë takuar për të koordinuar mënyrën e qasjes që gjendja e vështirë të tejkalohet. Të gjitha qendrat shëndetësore të rajonit janë vënë në gatishmëri 24 orë në ditë, ndërkohë që në spitalet, në ata më të vegjlit e deri tek spitali rajonal i Barit, janë rezervuar një numër i veçantë shtretërish vetëm për pacientët me grip, të cilët mund të shfaqin komplikacione. Mjekët kanë ripërsëritur këshillat e tyre që veçanërisht të moshuarit dhe fëmijët e vegjël të evitojnë qëndrimin në vende publike me shumë njerëz. Nga ana tjetër, përkeqësimi i gjendjes së këtij viti ka ardhur më së shumti nga përdorimi shumë i kufizuar i vaksinës kundër gripit. Para disa muajsh, kur nisi edhe fushata e vaksinimit kundër gripit, në Itali u shënuan 2 raste të humbjes së jetës, pikërisht nga reaksioni që vetë vaksina prodhon. Kjo bëri që të rritet frika mes njerëzve, të cilët hoqën dorë nga kjo masë parandaluese. E tani, përhapja e gripit ka arritur nivele shumë më serioze se vitet e kaluara. Autoritetet shëndetësore në Puglia kanë bërë të ditur se do duhet edhe të paktën 2 javë që sezoni i gripit të kalojë kohën e vet dhe përhapja e virusit të fillojë të ulet.
Deri më tani asgjë nuk duket në horizont për zgjidhjen paqësore të konfliktit në Ukrainë. Presidenti Petro Poroshenko i pranishëm në konferencën e sigurisë në Mynih u ka kërkuar ndihmë Shteteve të Bashkuara dhe të gjitha vendeve të Bashkimit Evropian. Poroshenko ka kërkuar asistencë ushtarake, por Gjermania vjen të kundërshtojë një qasje të tillë duke këmbgulur tek vazhdimi i bisedimeve. Kriza në Ukrainë ka qenë në qendër të fjalimeve në konferencën e sigurisë në Mynih të krerëve të politikës botërore. Pikpyetja të mëdha u ngritën gjatë kësaj konference për suksesin e nismës diplomatike gjermano-franceze. Ndërkaq nuk kishte vend për optimizëm pasi situata ka një përshkazim që nuk shfaq as pak siguri. Edhe pas shumë bisedimesh për paqe nga krerë ndërkombëtar në Ukrainë, dhuna dhe terrori nuk kanë të ndalur. Nga ana tjetër, presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko ka refuzuar negociatat që kërkon Rusia që Ukraina të zhvillojë me separatistët. Tani ata duan që ne të negociojmë me terroristët. Jo, është shprehur Poroshenko, sipas njoftimeve të agjencive të lajmeve. Ai vazhdon të kërkoj nga perëndimi mbështetje ushtarake për shtetin e tij. Sipas tij, defektet në këtë drejtim kanë një faktor që kanë përshkazuar situatën. Ne kemi treguar se po veprojmë me përgjegjshmëri me armët, u shpreh Poroshenko, duke bindur se Ukraina është një shtet sovran dhe ka të drejtë të mbrohet. Por kancelaria gjermane Angela Merkel e ka kundërshtuar këtë kërkesë. Për të, ky konflikt nuk zgjidhet në mënyrë ushtarake. E ndërkaq, konflikti i cili nisi që në prillin e kaluar u ka marrë jetën më shumë se 5350 vetve. Konflikti ashpër po ashtu ka shtuar tensionet ndërmjet lindjes dhe perëndimit në një shkallë që nuk është parë që prej luftës së ftohtë. Situata në Jemen tashmë duket se ka hyrë në një rrugë pa kthim. Përfaqësuesi televizijës Huthi, të cilët morën pushtetin në Jemen përmes një grushti shteti, kanë shpërndar parlamentin dhe qeverinë, ndërkohë që kanë shpallur edhe krijimin e organeve të përkohshme të qeverisjes. Rebelët Huthi kanë bërë me dije se morën përsipër qeverisjen e vendit dhe shpërndan parlamentin. Ndërkaq, duke qenë se Jemeni ka rënë në duart e rebelëve, shtetet e gjirit arab kanë kërkuar reagim ndërkombëtar. Gjatë një deklarate në televizion, ata kanë bërë me dije se do të ngrenë një këshill i cili do të ketë në përbërjen e tij pesë anëtarë që do të veprojë si institucion i presidentit për një periudhë të përkohshme. E ndërkaq, rebelët kanë marrë nën kontroll kryeqytetin Sana, duke detyruar presidentin të jepte dorëheqjen në muajin janar. Lajmi erdhi menjëherë pas dështimit të bisedimeve për paqe të ndërmjetësuara nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Ishte dita e mërkurë kur do të përfundonte afati kohor që rebelët i kishin vendosur partive që të arrinë një marrëveshje për të dhënë fund trazirave politike në vend. Në të kundërt, ato kërcënuan se do të vepronin në mënyrë të njëanshme. Ministrat nga Bahreini, Omani, Katar, Emiratet e Bashkuara Arabe, Arabia Saudite dhe Kuwaiti kanë shprehur shqetësimin e tyre rreth zhvillimeve të fundit në Jemen. Këto shtete kanë bërë thirrje për një reagim të fortë ndërkombëtar në Jemen. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0522 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.